pasim është interesant për Besnikras. Ka bëjmë pasim e mosia për këndë të nuar që janë kashma. Shabani. Për pasime, kapitan Shabani. Aksioni, rrjenë së një që janë i topin e qenër është i kapuar Susa. Kastici. Si Mustafa. Mustafa. Në së nuar që janë i dashma. Si Mustafa. Oj, majti lirë, pasimi është perfekt për kashin. Qojmë. Siri provon të djathë në shëndrore. Një të malici, pasin e sëtër. Arshkimi në shqyru në dytja mësia dhe nuk të goqë. Edhe një gjuhet këtë 3-0. Ka shënuar golin e tretë dhe Gjim Mustafa këtu ka përmënduar gjithë shka. Lirish Mustezit Gjilani ka kaluar në rritën i tyshë. Mjafti mirë të Malishi. Usia tjetër për Gjilanin, topi brenda zonës. Është larguar, u gjitje e fuqishme nga distansa. Viport, vetët e më zero për ka, prek topin për tjeri. Ja, njët. Në topi në gërbeshje dhe viport e 35 rrëtë në distansë. Në gjitje e Gjil Mustafës. Kjera. Mustafës. Keci, faqëtori krimë poshë, u poshë të poshë, kështë minutën e pekë. Rënë Kashi. Malici, uarë, pasë në mërë. Në përë e këzën gashën të një. Papa. Drago. Papa tani.